është kënaqësia dhe përgjegjësia për mua që të marr pjesë në forumin mjaft të rëndësishëm që diskuton një çështje madhore të demokracisë dhe të shoqërisë sonë, siç është liria e shprehjes. Liria e shprehjes është e drejta e individit dhe komuniteteve të shprehin mendimet dhe idet e tyre pa frikën e shpagimit, hakmarrjes, censurës apo sanksioneve religjore. Liria e shprehjes është një nga parimet më të shenjta që mbrohet rreptësisht nga kushtetuta e Republikës së Kipris. Liria e shprehjes dhe drejta e informimit, përveç se janë të drejta kushtetuese themelore, janë të lidhura ngushtësisht edhe me parimin e ndërtimit të një shteti demokratik. Për këtë arsye, angazhimi i shtetit dhe i shoqërisë në përkrahje të lirisë të shprehurit është tregues për nivelin e demokracisë, atë të qeverisjes së mirë dhe të përgjegjësisë publike në vend. Edhe Gjykata Evropiane të Drejtave të Njeriut ka krijuar tashmë një praktikë mjaft solide të trajtimit të lirisë së shprehjes, kundër të tjera thekson se nuk mund të ketë demokraci pa pluralizëm. Demokracia përparon bazuar në lirinë e shprehjes. Media, si zëdhënëse e opinionit publik, e bën pushtetin shtetëror më të prekshëm për njerëzit, por edhe më të kontrollueshëm dhe më transparent në interesin e tyre. Shkëmbimi i ideve dhe informimi i lirë janë mjetet jo vetëm më të rëndësishme, por edhe më efikase për të kontrolluar demokracinë si formë e qeverisjes. Nëpërmjet tyre institucionet bëhen më të hapura, më efikase, më llogaridhënëse dhe më pranë qytetarit. Fatkesisht, liria e medias në vendin tonë është përkeqësuar. Mjedisi dhe kushtet e punës së gazetarëve gjithashtu. Pas shumë viteve gazetarët janë rikthyer protestave në mbrojtjet e lirisë së shprehjes, ndërsa numri i reporterëve që janë të detyruar të largohen është rritur. Shqetësimet e gazetarëve të terrenit nuk dëgjohen, ndërsa disa pronarë drejtues medias në shkëmbim të përfitimeve e kanë asgjësuar postin e kryeredaktorit të lajmeve së Elbin Web. Zbritja me disa vende në indeksin botëror të lirisë së medias sipas konkluzioneve të organizatës botërore të gazetarëve, Reporterët pa kufi. Përfundimet e raportit vjetor të Freedom House se media në Shqipëri është pjesërisht e lirë. Konkluzionet e misionit për lirinë e medias të 7 organizatave globale, sipas të cilave autoritetet shqiptare nuk po përmbushin detyrimet ndaj ligjit vendas dhe instrumenteve ndërkombëtar për të garantuar lirinë e shprehjes së medias, duke theksuar se ka patur një përkeqësim të sigurisë, të kushteve të punës dhe të aksesit në informacion të gazetarëve. Po kështu raporti paraprak i para disa muajve i përzgjedhjes vendore ose Beodirit, ku theksoi se media të mëdha u shërbejnë si platforma lobuese pronarëve të tyre, duke dhënë kështu në pikpyetje pavarësinë e tyre editoriale dhe duke imponuar autocensurën. Të gjitha këto janë këmbëna të fortë alarmi për gjendjen shqetësuese në cilën ndodhet sot liria e shprehjes në Shqipëri. Shqiptarët nuk mund dhe nuk duhet të harrojnë dramën që shkaktoi mohimi i kësaj të drejte gjatë 50 viteve të diktaturës komuniste. Shqiptarët nuk mund dhe nuk duhet të harrojnë kalvarin e vrasjeve, të dënimeve, të përskutimit, vuajtjeve dhe të cënimit të dinjitetit njërzor si pasojë mohimit të kësaj drejte universale. Është jo rastësore që pas përmbysjes së këtij regjimi, në Shqipëri ndodhi një revolucion i jashtëzakonshëm mediatik, me një numër rekord për frymë popullsie të gazetave, të televizioneve dhe radiove kombëtare dhe lokale. Zgjerimi i hapësirës digjitale edhe në Shqipëri po ashtu shënon një numër jashtëzakonisht të madh të medjave dhe portaleve online, duke ofruar një larmi të pamat informacioni. Kjo platformë hapësinore është e paprecedent jo vetëm për ne, por për gjithë vendet e botës, dhe padyshim që mbar si përfitimet ashtu edhe rreziqet e saj. Ndërto është edhe përdorimi i gjuhës së urrëties si formë për shpërndarjen, nxitjen, promovimin apo justifikimin e urrëties, të dhunës dhe diskriminimit ndaj një personi apo ndaj një komuniteti. Ndërkohë që fenomene të tilla nuk mund të lihen kursësi jashtë vëmendjes, nevojitet ruajtja e një balance të kujdesshme dhe të mençur ndërmjet luftës ndaj gjuhës së urrëties dhe mbrojtjes së lirisë së shprehjes. Kufizimet ndaj gjuhës së urrëties nuk duhet kursësi të keq përdoren me qëllim mbytjen e kritikës ndaj qeverisjes dhe të zgjedhurve, të bindjeve të ndryshme politike, të përkatësisë së besimit fetar apo të kërkesës për llogaridhënie. Të gjithë jemi të vetëdijshëm se ka një korrelacion ndërmjet lirive civile, ku përfshihet dhe liria e shprehjes dhe nivelit të demokracisë së një vendi. Sa më e konsoliduar demokracia e një vendi, aq më llogaridhënëse janë institucionet, aq më të shprehura dhe të mbrojtura janë liritë e individit. Sado dëshirë plot dhe ambicios të jemi që Shqipëria të renditet një orë më parë në majat e demokracive më të zhvilluara, jemi ende realist se gjendemi shumë larg.
përkumbana më e forte e alarmit, mendoj, është shpopullimi i vendit. Cënimi i lirive, mungesa llogaridhënies dhe varfëria janë dhe arsyet kryesore që motivojnë qytetarët shqiptar të largohen nga vendi. Por më shumë u mendoj që është polarizimi tërësisht artificial i jetës politike në vend dhe përdorimi pa fund i gjuhës urrëties në radhë parë nga vetë politika, ajo që i demotivon shqiptarët të rinjt dhe sidomos të gjithë ato shtresa apo kategori që kanë kërkesa të larta për jetën e tyre, për të drejtat e tyre që të largohen nga vendi. Zyra mbështetëse e azilit evropian në nëndorë të këtij viti, pra para një muaji, tregon se numri i azil kërkuesve nga Shqipëria për 10 muaj të këtij viti është rritur me 16% krahasim me vitin e kaluar 2018. Ndërkohë në raport me Serbinë, për 1000 banor e kemi 8.2 herë më të lartë dhe me Malin e Zi 11.7 herë më të lartë. Ishte një lajm gjithashtu tronditës, largimi i Agrontufës, një shkrimtar i njohur dhe ish drejtues i Institutit Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit, i cili u kërcënua familjarisht për shkak të detyrës dhe mendimeve të tij të shprehura publikisht. Ishte edhe më tronditës mos reagimi asnjë institucioni ndaj kësaj ngjarje apo të tjerave të ngjashme, ku zyrtar të ndryshëm gjenden përpara kërcënimeve të hapura publike dhe nuk reagon askush. As media, as gazetar dhe as pedagogët nuk janë dhe nuk mund të jenë armiq tan nga cilët duhet të ruhemi. Ndaj nuk mund të trajtohen kurse si të tillë. Vitet e fundit kanë qenë të shumë raste ku roli dhe kontributi i medias në denoncimin e aferave korruptive dhe veprimtarive kriminale me pasoja të rënda për shoqërinë dhe ekonominë e vendit ka qenë thelbësor. Funksionarët publik duhet të jenë model në respektimin e dinitetit të gjithë qytetarëve pas si dallim apo stereotipizëm. Prandaj edhe darjet e tyre publike, si dhe deklaratat media apo rrjetet sociale nuk duhet të synojnë asnjëherë ndjeshmërinë e qytetarëve për shkak përkasie të çfarëdo lloj grupi shoqëror. Tërmeti se gjashtëndori tregoi edhe rëndësinë e madhe të lirisë së medias në drejtim të informimit në kohë reale, por edhe të shpëtimit të jetës së qytetarëve. Me këtë rast duhet përgëzoj publikisht të gjithë mediat, dhe veçanërisht gazetarët e terrenit, të cilët mbuluan me përkushtim, profesionalizëm dhe etik këtë ngjarje tronditëse për Shqipërinë dhe shqiptarët, duke vënë theksin te solidariteti dhe kujdesi për jetën e njerëzve. Uroj që viti i ardhshëm të gjejë mediat dhe gazetarët shqiptar më të lirë, më të mbrojtur, më aktiv dhe gjithmonë pranë të vërtetës, në mënyrë që të gjithë qytetarët e Shqipërisë të informohen ashtu siç e meritojnë në bazë të drejtave kushtetuese të tyre. Por kjo kurrësi s'mund të ndodhë me një urim dhe me një dëshirë, pasi kërkon një reflektim të thellë të gjithë shoqërisë dhe politikës në radhë të parë. Një mjedis politik i përçarë, artificialisht dhe përjashtues, nxit gjuhën e urrëties në tërësi. Ndaj urojmë që edhe tërmeti që ndodhi të shërbejë si një moment reflektimi, ringritje dhe bashkëpunimi, pasi vetëm dialogu dhe gjithëpërfshirja na garanton një demokraci të suksesshme dhe të qëndrueshme, frymëzuese për qytetarët dhe sidomos për të rinjtë tanë, në mënyrë që ata ta shohin të ardhmen në vendin e tyre. Faleminderit.